Moderatorja e njohur Roza Lati mbrëmjen e djeshme teksa po bisedonte me Gracianon ka zbuluar më shumë rreth jetës së saj personale në Big Brother VIP. Ajo tha se nuk i pëlqen që partneri i saj i ardhshëm të jetë një person publik, pasi dëshiron që të jetë ajo stari i shtëpisë. Nuk më pëlqen që partneri im të jetë person publik, dua të jem unë stari i shtëpisë. Nuk jam egoiste, po unë di se çfarë lloj bote është kjo dhe nuk jam dakord që në këtë lloj bote të jetë dhe partneri im. Partneri im duhet të jetë serioz me kostum, jo me fansat më adhuruesit, u shpreh ajo. Ndër të tjera Roza tregoi dhe për të kaluar në saj mesinën, teksa tha se dikur e ka vuajtur shumë lidhjen e saj me një të famshëm, e cila ka qenë dhe romanca e saj dikur. Dikur kam qenë lidhur me një të famshëm, kam provuar anë të shumtuar të famës, por s'do e provoja kurrë sërish me një të famshëm. E kam vuajtur kur kam qenë lidhje me një të famshëm, u ndava. Kam qëndruar 3 vite me të. Ka qenë lidhja ime e parë dhe artistet ka nevojë për vëmendje, shprehu Roza. Ndërkohë një debat as pak i këndshëm ka ndodhur mes gocave, një debat mes Rozës dhe Riolës. E prishi qetësinë në shtëpisë. Në një lojë që po zhvillohej në shtëpi, çdo banor duhet vendoste epitete krahas fotove të vendosura në shtëpi. Roza i ka vendosur fjalën e pamoralshme Riolës duke justifikuar veprimin e saj me faktin se nuk e njeh mjaftueshëm.